Instituti i Kosovës për Drejtësi ka publikuar një raport mbi kandidatët e certifikuar për zgjedhjet e parakohshme parlamentare, ku rezulton se 25 prej tyre janë të përfshirë në procese penale. Sipas urumtuesit të lartë të IKD-s, Gëzim Shala, në zgjedhjet e 7 qershorit garoi 21 subjekte politike, megjithse 902 kandidatë të certifikuar nga KQZ-ja. Nga analiza e IKD-s, 25 kandidatë rezultojnë të kenë akuza aktive ose dënime penale të formës së prerë. Kjo përfaqëson rreth 2.77% të numrit të përgjithshëm të kandidatëve. Shala bëri të ditur se 15 kandidatë përballen aktualisht me akuza aktive, ndërsa 13 të tjerë kanë qenë të dënuar për vepra penale në të kaluarën. Në 3 raste kandidatët kanë njëkohësisht edhe akuza aktive dhe dënime penale të mëparshme. Raporti tregon se numri më të madh të kandidatëve me probleme ligjore ka lëvizja vetvendosje me 13 kandidatë. Pas asaj, renditen Aleanca e Ardhmërinë e Kosovës dhe lista serbe me nga 3 kandidatë secila, ndërsa Partia Demokratike e Kosovës ka 2 kandidatë të përfshirë në raste penale. 4 subjekte të tjera politike kanë nga 1 kandidat me probleme me ligjin. Sipas IKD-s, veprat penale që dominojnë lidhen kryesisht me korrupsionin zyrtar, ndërsa që përdorimi i armës është vepra penale më e shpesh në mesin e kandidatëve që janë të objekti procedurave gjyqësore ose kanë pasur dënime penale.